Një delegacion i funksionarëve afarisë nga Turqia që ndruan të njëjtën në Ulqin. Në hotelin Otrant, delegacioni nga Adana u takua me drejtues e komunës dhe afarisë të Ulqinit për mundësitë bashkëpunimit. Kryetari i komunës Fatmir Gjeka, duke ftuar biznesmenë nga Turqia që të investojnë në Ulqin, u premtoi atyre dhe mbështetje institucionale për të gjithë ato që do investojnë këtu dhe tashmë deklaroi se janë aprovuar disa politika lehtësuese për biznesin. Opština Ulcin je opština sa najvećim prirodnim resursima u Crnoj Gori i šire. Ulcin Belediyesi Karadadave bölgede doğal kaynaklarla çok zengin bir belediyedir. U što ćete se, ja se nadam, uveriti tokom vašeg boravka ovdje. Burada geçirdiğiniz zaman da bunun gerçekte olduğunu kendiniz de görürsünüz. Jedinstvena obala, rijeka, jezero, mediteranska klima, Göl, nehir, çok güzel deniz kıyısı, mediteran iklimi. Netaknuta priroda, obradivo zemljište, vrijedno stanovništvo čine Ulcin jednim od najpoželjnijih destinacija za investicije u Crnoj Gori. Dokunmamış doğası, elverişli tarım arazileri ve çalışkan toplumuyla çok Ulcin'i özel yapmaktadır. Opština Ulcin kao institucija je odlučna da svim zainteresovanim investitorima omogući što lakšu realizaciju njihovih projekata. Ulcin Belediyesi tüm ilgi duyan yatırımcılara kendi projelerini burada gerçekleştirebilmeleri için tüm altyapıyı sağlamaya kararlıdır. U tom smislu smo za investitore kreirali niz povoljnosti. Bu anlamda yatırımcılar için pek çok teşvik ve uygun şartları kurmuş olduk. Počeo od uvođenja jednostavnih procedura za dobijanje potrebnih dozvola. Çok gerekli izinlerin alınması konusunda prosedürlerimizi basitleştirdik. Oslobađanje od komunalija za gradnje hotela od 4 i 5 zvezdica. 4 ve 5 yıldızlı otellerin inşaatlarında belediyecilik hizmetleri vergilerinden muafiyeti. I plaćanje najniže cijene komunalija za poslovne i stambene objekte u Crnoj Gori. Kryesuesi i delegacionit të Llomës së Tregtisë së qytetit turk Adana, Atil Menevshe, falenderoi për mikpritjen duke deklaruar se territori i komunës së Ulqinit vërtet është ruajtur mirë dhe ka potencial për zhvillim. Želim da čestitami na pozivu investitorima da dođu investiraju u vašu opštinu i na spremnosti da im pomognete u rješavanju potencijalnih problema, spremnosti da im pružite sve informacije. Želim da vam kažem da imate jednu prelijepu zemlju koja ima prelijepu prirodu. Tabiat el verildiği ölçüde korunmuş, turistik amaçlı yatırım yapmaya değer ölçüde bir yeriniz olduğu için sizi kutluyorum. Gerçekten iyi korunmuş. Želim da vam čestitam i na tome što ste ovako lijepo očuvali vašu prirodu i samim tim je u stvari povoljna, vaša zemlja povoljna i vaš grad povoljan za investiranje u sektoru turizma. Qyteti pringavin afariste turk Adana ka rreth 2 milion banorë dhe si pas mallësisë është i gjashti në Turqi e që është njëri ndër qytetet me ekonominë më të zhvilluar.